kuroni veshkat, stomakun dhe përmirësoni shëndetin e trupit tuaj vetëm me këtë pije. Ja si ta pregatisni. Lule radhiqe është një bimë e njohur miravjeçare dhe vetitë e saj mjekësore janë përdorur në trajtimin e sëmundjeve të ndryshme shëndetësore. Ajo detoksifikon mëlçin, rregullon nivelin e kolesterolit, trajton alergjit dhe është ndihmë e madhe për gratë shtatzana dhe gratë në menopauzë. Kjo bimë është e mirë për t'u konsumuar në fillim të pranverës, në muajin prill, dhe duhet marrë nga vende të cilat nuk janë shumë të ndotura. Lule radhiqe trajton diabetin, pastron gjakun, rregullon metabolizmin dhe trajton problemet e rënda të stomakut. Gjethet e saj janë të larta në vitamina dhe mund të shtohet në sallata dhe ushqime të ndryshme, për t'ju ndihmuar të humbisni peshë dhe të merrni ushqyesit e nevojshëm. Lulet e saj janë përdorur për përgatitjen e shurupit i cili pastron gjakun, ndihmon tretjen dhe heq kollën. Çaji lule radhiqe përgatitet nga bimë të thata, të coptuara dhe të grira. Merrni një gjysmë luge çaji nga kjo përzierje dhe shtojeni atë në një kan me ujë për të përgatitur çajin. Evloni për 20 minuta, pastaj e pini një gotë të tillë 3 herë në ditë.